Assalamu alaikum. Ky është mesazhi 33 një minutësh. Një çift kishin një djalë të vetëm që gjithmonë çonin në fshat t'i kaloj pushimet verore tek gjishrit. Çdo herë kur vinte koha që të shkojë djaloshi në pushime, e merrnin dhe e çonin me tren deri tek gjishrit, pastaj vet ktheheshin në qytet. Kur djaloshi pandeuse është rritur, ju tha një verë: "Këtë herë do shkoj vetëm dhe nuk dua që të më shoqëroni sepse veç më jam rritur." Ata refuzuan, por pasi djaloshi insistoi, vendosën që ta lënë të shkojë të vetëm deri në fshat. Kur erdhi dita e udhëtimit, ata vazhdimisht i jepnin uzime, bile e morën për dorë dhe e çuan deri te kabina ku ai do të qëndronte ulur. E ai çuditur thoshte: "Po unë i di të gjitha këto, nuk ka nevojë që të më thoni vazhdimisht." E në fund kur u përshëndetën, babai i tha: "Të kam futur diçka në xhepin e vogël, nëse friksohesh, merre atë dhe është zgjidhje për të gjitha problemet tua." E ai tha: "Jo baba, unë nuk do të friksohem as pak, nuk kam frikë." Filloi udhëtimi. Konduktori kur e pa të vetëm, filloi që ta pyes pyetje të ndryshme. Disa njerëz që kalonin aty pranë filluan të tallen dhe djaloshi filloi të friksohet. U struk në qoshe dhe filloi të qaj. E i friksuar, ju kujtua se baba i kishte thënë se ka diçka në xhepin e vogël. E nxori më një herë dhe shtësho, ishte një letër. E hapi shpejt e shpejt dhe në letër pas e shkruan të birë: "Nëse je i friksuar, ne jemi në kabinën e fundit. I dashur i vëlla, e dashura motër. Gjithmonë ke dikë pranë vetes që kujdeset për ty, edhe nëse jo fizikisht. Ata me lutje drejtuar Zotit janë gjithmonë pranë teje. E kush tjetër përveç prindërve që të kanë rritur, që kujdesen për ty dhe që të duan më shumë se çdo gjë në botë." Prandaj është thënë drejt: "Njeriu asnjëherë nuk mund pa paguaj borxhin që ua ka prindërve. Kujtoje gjithmonë këtë dhe respektoj prindërit tu."